Hej, përshëndetje të gjithëve. Uroj t'jeni duke kaluar një ditë sa më të këndshme. Ne si gjithmonë në kulmin e punës me Kiara Tito Brand dhe e gjeta pak kohë për të falenderuar ata të cilët bën të mundur lançimin e websajtit në kohë rekorde. Kam fjalën për Adelën dhe Tomi Kallanxhin, dy super profesionista. Pa ta nuk e di si doja kisha dalë këtë periudhë me Big Media Expert. Bëm të mundur që në kohë rekord të lançonim website-in kjaratito.pl. Ju falenderoj shumë për gjithë profesionalizmin tuaj dhe për gjithë përkushtimin dhe vëmendjen që po jepni edhe Kjaratito Brand. Ajo që më pëlqen më shumë nga Tomi dhe Adela është që për çdo pyetje, për çdo problem, qoftë nga ana ime edhe nga ana e klientit, janë 24 orë në gatishmëri. I kam çmendur në fillim kur lançua websajti. Megjithatë, ajo çfarë unë kërkova ishte një website plot ngjyra, plot jetë, fiks siç është kjaratito.pl,